Taksit e licensuara po rizikojnë aktivitetin e tyre për shkak të konkurencës së taksive të palicensuara. Ata shprehen se ky problem është prej më shumë se 22 vitesh dhe kanë humbur besimin se mund të rregullohet nga autoritetet përkatëse informaliteti. Shqesimi tonë këtu punon shumë pa licencë. Ky është shqesimi tonë. Na i marrin punën ata që punon me tregat të bardha, kjo është shqesimi tonë çfarë. Kemi tatime për të paguar gjarë dhe nuk i përbëhem dot. Sa lek paguani në vitju? Vete në vit, vete gati në 1 milion e gjysmë, vete në vit qarë. Ju paguani 1 milion e gjysmë lek, ndërkohë që ata paguajnë vetëm kualidimin e makinës edhe siguracionin edhe kaq. Kaq paguajnë qarë, dhe du të verë dorë bashkia, policia dhe të vetë dorësha, ne jemi të tregut. Ka shumë rinë për qoshje të fseur. Këto të duhet vetë policia, jo atë vit në kondonë neve që jemi tregut policia, të kondonë dhe ata policia, jo neve. Paguani taksa ju të gjitha? Sigurisht. Ne kemi 22 vjetë që paguem. Tu duhet të bashkë veprojnë në të tëra. Tatime, bashki, polici, jemi duke falimentuar. Të gjithë si pas tyre mbyllin sytë për balë kësaj situate dhe janë taksit me targat verda, ato që vuajnë pasojat. Nuk është era e parë që taksit e licensuara kërkojnë ndihmë nga autoritetet për të luftuar konkurencën e pandeshme. Nga ana tjetër janë edhe vetë qytetarët ata që nuk duhet të qarkullojnë me mjete që nuk janë të licensuara pasi vënë rrezik sigurinë e tyre dhe nxisin informalitetin në kurisë të taksa paguesve të rregullt.